dhe në fakt edhe të pakënaqësisë në Shqipëri. Kur ke 90 i qeverisë, nuk ke çati thuash më shqiptarëve. Të mbetet vetëm një alternativë, edhe nuk është një gjë që ka shpikurama, është një model. Është një model që aplikon kushdo që nuk do të ikim nga pushteti, nuk do të lëjmë pushtetin. Pasi e marr, pasi nuk ke çati thuash më qytetarëve, do merresh me opozitën. Do tentosh të shkatërrosh opozitën, siç Rama ka bërë dhe po bën. Akti fundit ka qenë pikërisht ajo që po thoshte, dakord? Përcaktimi kush është lideri i opozitës dhe kush nuk është. Kush është lideri i Partisë Demokratike dhe kush nuk është. Jo, e monopolizova të zohet. Okej. Meqense u kthyem prapë. Se ku jemi? Pse ka gjetur le të themi kështu, kandidat dhe majorancës, sidomos kryeministrit të bëj fushat pa bilance, por të bëj fushat duke marr me opozitën dhe kryesisht me dy kryetarët e opozitës së koalicionit bashkëfitojnë. Atëherë, një fushat politike ka dy pjesë për të gjitha palët në çdo vend botës, madje është fushata negative ose pjesa negative fushatës, si ka të bëjë me ato që ti thua për kundështarin tënd, pra pikat e dobta të kundështarit me pjesën pozitive, që praktikisht janë ato që ti mendon që ke vetë pikat forta. Dhe nuk besoj se është sekreteni që ne po merremi me pjesën negative të Partisë Socialiste, por nuk besoj që shqiptarët nuk e kanë vënë re që nëse kryeministri përdor për shembull një epitet si faqja e zezë, që mund ta quash epitet ose metaforë, Zoti Berisha, jo më larg se sot, e quajti kryeministrin shpirtëzi. Tekstualisht. Shpresoj të mos e kem dëgjuar gabim. Shpirtëzi, pra shpirtëzi është fyerje. Nuk tha për shembull që është si një si thot kryeministri me çështjen e gomejve, për shembull, ka përdorur duke u nis nga situash aftësit për punë të kandidatëve të vet dhe duke fol për kandidatë vet me këtë metaforë, duke përfshirë një kafshë simbolizon deri diku tek njerëzit, tek shqiptarët, një kafshë punon, ka thënë ndërsa po zgjohet gomete, pa nuk ka ofenduar opozitën tonë që ka ngomer. Jo, të paktën në ndjenjen time. Po e pra e ka nisë nga të vetët, pra e ka nisë nga të vetët, pra në qoftë se doni gomej për punë, ka thënë, keni kandidatë të tanë. Po edhe me vetët, pa tani, e përsëris, kjo është, si që tha dhe Plarenti, kjo është një mënyrë të foluri me simbolik, me figura letrare, nëse duam. Ndërsa, ti thua është një person i shpirtëzi dhe ju nuk e keni në insert, e ka bërë sot Zoti Berisha. Dhe, okay, pra, te pjesa negative, unë gjykoj që të dyja palët e kanë bërë, sepse përsëris e bëjnë gjithë botën, nuk është se ti në fushat do bësh diferencën e pikave tuat forta kundrejt pikave dobta të opozitës. Dhe duket sikur edhe bashkëfitojmë, edhe Partia Socialiste kanë menduar të njëjtën strategji sa i përket pjesës negative. Pra, që ne do sulmojmë udhëzimin. Edhe Zoti Berisha me Zotin Meta sulmojnë Zotin Rama dhe kjo s'besoj që mohohet dot as nga Lubonja ndoshta edhe as nga Zoti Sheh. Sepse me janë marrë me kryeministin gjithkohon. Dhe ndoshta me Zotin Veliaj si një udhëheqës politik i Tiranës, apo dhe me kandidatë të tjerë pasherë. Por kanë sulmuar kryesisht udhëheqësin politik të forcës kundështare. Të njëjtën gjë duket se ka zgjedhë të bëjë edhe Partia Socialiste. Kjo është arsyeja pse. Pra liderët merren me njëri tjetrin, kandidatët merren me qytetin. Të dyja palët, kanë menduar që pika e dobët e forcës kundështare është udhëheqësi. Tani, në 14 maj, unë gjykoj që do merret përgjigja. Pra, do shikohet nëse është më shpirtëzi një qeverisje, më shpirtëzez një qeverisje 10 vjeçare e kryeministrit Rama, sipas Zotit Berisha, apo nëse fakti që një parti politike, dhe unë besoj që kjo zgjedhje që bën ka të drejtë Zoti Sheha që do të zgjodhin demokratët, por unë, fatkeqësisht, për atë forcë politike dhe si rëdhoi edhe për Shqipërinë, mendoj që opozita shqiptare ka për ta vuajtur këtë moment në gjykimin tim një dritshkurtësi politike për të zgjedhur atë që u duk se zgjodhi pak a shumë një pjesë e madhe e demokratëve. Sepse edhe në zgjedhje të mëvonshme, edhe në qoftë se Zoti Berisha nuk duhet më, do t'i kujtohet këtyre zotrime që ju keni qenë me atë që sot e hoqë, sepse kur sulmohej udhëheqja e Zotit Basha, kjo forcë politike thoshte jo, ai është yll bote. Me problemet e tyre vetë. Jo, po kështu është, ka një kemi mbrirje këtu. Eni, të lutem, jo me problemet se çdo të ndodha. 30 minuta lundë prevaskan, të lutem. Eni, edhe djegja mandateve. Dakor? Pra ka një, të lutem, ja do ta them se ka një prirje nga te kjo forcë politike që gabimet e së shkuarës kur ti ja thua në moment, jo ti je ku e di un
Mua që jam, që s'jam pjesë e PS-s, je i shitur, ai që është ju jeni maskarenj. E kupton? Dhe pastaj e pranojnë vete, po bën gabim djegën e mandateve. Edhe kjo që po bëjnë sot, që shkuan pas Zoti Berisha, do jetë një lloj si djegja e mandateve në gjykimin tim. Dhe do thonë që e po ishte gabim. Ishte e bëm një gabim e pranojmë atë gabim, tani të ecim përpara. Mirë, po shqiptarët të vlerësojnë karakterin. Dhe të thonë që ti je njëjta forcë që deri dje shkove pas një personi të cilin Shtetet e Bashkuara t'i vunë një etiketë që ka një vlerë politike. Kjo është një tezë diskutueshme në 15 maj. Ndërsa pjesa pozitive dhe mbylla, pjesa pozitive e fushatës për të dyja palët, nëse analizojmë për shembull atë që u tha sot në Lezhë nga opozita dhe në Tiranë nga Partia Socialiste, Partia Socialiste ka pasur retorik gjithë muajin projektet që arritjet që janë bërë dhe projektet në të ardhme. Ndërsa Zoti Meta, duke folur për programin e për Bashkinë e Lezhës, ta është një program i veçantë. Kaq, unë nuk pash asnjë detaj tjetër konkret, asnjë projekt tjetër, ndërsa Zoti Berisha as këtë se ta se zurin programin në gojë fare, ta votoni doktorin dha që kemi ne në Lezhë, ta e kaq. Pra, të thuash që Rama dhe PS-ja nuk po ecën me program, ndërkohë që po ton do bëjmë këtë gjë vetëm te bulevardi i ri, vetëm te bulevardi i ri janë 4-5 projekte që PS-ja të rendit. Jo ato institucionet drejtësisë do shkojnë, jo administrata e bashkisë Tiranë do shkojë atje. Do ndërtojnë. Jo do prishin. Jo do divizatojnë. Po thjesht do ndërtojnë ndërtimet e reja, po. Ç'a do bëjnë? Po thjesht po them ndërtimet e reja. Po ndërtohet pa projekte, pa pyetje për projekte, projekte për ndërtim. Po mirë, po këta të PD ç'a do bëjnë? Do shkatrojnë? Cila është alternativa? Thjesht po të pyes për programin. Po ta them. E më thuaj program tjetër, vazhdo, tjetër. Zyla, projekti i Socialistëve nuk është dy element. Por dakord, do bëjnë disa ndërtime, do bëjnë disa ndërtime ku do të çojnë institucione tjetër. Shkolla më e madhe e teknologjisë te piramida. Të thotë gjetë apo të shidoj fëmijë? Tani se ti je një rast suksesi njëherë, sikur po inauguron. Je një rast suksesi me bizneset e tua dhe mund të përgëzoj njëherë. Por po të pyes se më shpëtoi programi nuk e kanë dëgjuar. Atë intereson cilësh programi të mëson po po të përgjigjesh programin. Nuk është i përgjigjshëm. E para një që kur thotë edhe Plarendi, unë s'kam nuk kam ndonjë broshurë të gjitha lexoj dy se s'jam pjesë e partisë. Jo, ti thua që kjo program ka program në leximin e programit. Të se ti më thua thonë me kaq shumë bindje sa them se dëgjuam këtë program. Dëgjoj edhe Berishën. Sa i ka të gjitha mediat. Ore po ta them ndryshimin. Si shpëtoi ky program? Pa u dëgjuar. Dashur Agron, ndryshimi është ky, që nëse Belia apo Rama mirë keq, thonë do bëjmë një pesë ndërtime situative. Po mirë, olla, dakord, më thuaj cili është një çysh, ky është programi. Po mirë, ky është programi që i thot që fjalën ndërtim e thot me konotacion negativ. Ky është programi, kaq. Ka ndonjë pikë do të shkosh. Po na thuaj të cilat. Ha, dalën thaj tip dalën që Agron, vetëm ai thot dalën. Ndërsa i Partisë Demokratike ishte ka një program të veçantë. Okej. Okay. Dakor, kanë një program. Do të lëmojmë tani një herë për analizën. Pastaj programet e Tiranës kemi kohë të flasim më vonë. Jo, tani jo, do flasim për analizën. Se kjo është një çështje e rëndësishme. Është një çështje e rëndësishme programi. Po, s'ka më këmë e fol, se ky është problemi. Vinë, ne jemi ekzistente. Ti je analist. Ne jemi ekzistente. Ti je profesor politik. Ne jemi ekzistente. Lubonja. Po je, po je analist. Flasim, bëjmë cic. Shkemë të bëjmë. Po marrim në argument, në ide, më burta e. Argumente po bëj dhon, po ti si. Fyrje drejtje. Fakti që s'pëlqen argumenta e mia, më thon që s'kam argument. Nëse mundem, Agroni që parë do të përpjekur. Edhe respektim hapësirë. Duke përpjekur të përshkruante të përshkruante kryeministin Rama ose atë që cilësohet një gjuhë pa përshtatshme nga kryeministri, filloi po përdorte edhe vetë fjalë që u dukën si ofendime dhe në fakt e utërohesh. Ndërkohë që kryeministri Rama po bën të njëjtën gjë sepse zakonisht kur thot ato fjalë, thotë që ky thotë është një person që shan nga mëngjesi ndark. Pra, edhe kur thot ato epitete që ti nxjerr aty, është duke folur për një person që ai e konsideron që nga mëngjesi ndark shpif, po citoj Ramën këtu, që nga mëngjesi deri në dark baltos njerëzit, dhe duke folur për këtë person, kalon në gabimin që Agroni ra viktim vetë sot e bëri vetë padash. Padash. Por më fal, jeni nga çfarë thuat? E ke dëgjuar në Ramën parlamenti? E ke dëgjuar në një Ramën parlamenti? Mund ta çosh. E ke dëgjuar në një Ramën parlamenti? E ke dëgjuar ndonjëherë? Po zotin Berisha keni dëgjuar ndonjëherë? E ke dëgjuar ndonjëherë Ramën? Po tani po flasim për Ramën, pastaj flasim për Berishën. Për Berishën e ka shumë fiqe dhe Berisha ka dëgjuar një ka dhe një gjuhë të papërshtatshme. Mund të ketë një gjuhë të papërshtatshme dhe ai. Po flasim për Ramën në këtë moment, pastaj bëjmë analizën e Berishës. E ke dëgjuar ndonjëherë? Ti e ke dëgjuar Ramën që thot deputetëve idiot? Më fal, e ke dëgjuar ndonjëherë? Po çfarë këtu mua bë tani? Dhe kapesh me mua se u rashi dhe unë gabimin e Ramës, se thash që flet si telendar. Po më thuaj ti, pastaj u korrigjova, thash si je i pa edukuar se ndoshta na lëndojnë këtu. Edhe ai mbas mua bëhet toti tani. Edhe ai mbas do korrigjohet. Po që e pe dhe vet kur dikush i te kalon limitin. Ti thua telendar është kompliment. Të shtyn dhe ty të bësh një gabim siç do ti. Mbaroj fushata, Zyla, nuk ka kot korrigjohet, mbaroj fushata. E bën pas fushatës. Me shumë vlerë pas fushatës. Mbaroj fushata.
Çfarë për çfarë flas? Ja të pyesun tani, e dëgjove këtë debat apo jo? Jemi tek fushata e Ramës, i cili ka ato enumeracionet me epitete. Unë jam dakord me ty që kjo është një strategji, që është një mënyrë për të mos i përgjigjur bilanceve, kritikave dhe për të rrequr vëmendjen pikërisht nga këto të fundit. Ka funksionuar? Tani, po të shikosh Ramën, me qenë se po flasim për Ramën.